Përshëndetje miq. Kemi një përplasje të re në radhët e Partisë Demokratike, gjithmonë asaj zyrtare ku janë ankuar disa deputet për një dhunë të ushtruar nga mbështetësit e Bashës mbas daljes nga mbledhja. Unë për vetë time kam qenë ndoshta drastik, por dua të them që ta ripërsëris më saktë atë që kam thënë më përpara, që PD-ja, siç e kemi njohur këto 30 vjet, nuk ekziston më. Kush qëndron mbas dhunës në PD? Qëndrojnë militantët. Shpesh herë militantët nuk kanë nevojë që të marrin urdhra nga udhëheqësit për një qëndrim të tyre, aq më tepër duke marrë parasysh militantët e Partisë Demokratike. Pse e them këtë? Militantët e Partisë Demokratike kanë qenë më të frustruarit në gjithë këtë periudhë. Kanë qenë në nësulmet e fshesa të pushtetit, pra të le themi një farë mënyrë kur si në pushtet dhe e dhunuar nga pushteti, dhe kanë qenë edhe në nësulmet e vazhdushme të foltores. Foltoria me ta ka qenë shumë agresive. Dhe këto të gjitha bëjnë atë që akumulohet, le themi, vreri, dhe në një moment të caktuar, kur shikon dikë që as është i votuar, por e ka postin si deputet i Partisë Demokratike, për shkak se ty të ka rënë bretku duke dalë me qytetarët, duke mbledhur vota, duke ruajtur vota, ti pa punë, ata vazhdojnë e janë punë, madje lëvizin me makinat të shtrenjta, dhe vjen një moment që ti nuk duron, dhe plas, mund të ketë edhe dhunë. Dhe kjo nuk është e nevojshme që të marri një urdhër nga lartë. Dhunë e organizuar është dhuna që u bën në 8 janar mbi selin e Partisë Demokratike, mbi shqupin. A i po, është dhunë e organizuar, sepse është Zoti Berisha që e urdhra si të sulmohet, ishte e pregatitur. Ndërsa, ato përplasjet që mund të jenë bërë, le themi përplasjet të shkëmbimet e replikave, ndoshta edhe ndonjë e shtyrë, nuk kanë lidhje me organizimin. Duhet të kuptojmë që këta militantë janë njerëz që kanë 10 vjet që janë opozitë. Opozita në Shqipëri është shumë e vështirë. Mirë kush është në opozitë, sepse tek neve pushteti është ai që do të që t'i marrë që të gjitha. Dhe kjo është një teori e bërë nga pikërisht nga Partia Demokratike që çse erdhi ja futi me 24-1-sh e spastroj komplet administratën dhe futi ca që e meritorin, po shumica ishin drume pre dhe nuk e kishin haberin e administratës. Po nuk thonë kot që e keqja gjithmonë të kthehet mbrapa. Por letë vim në këto vite, këta njerëz janë 10 vite që janë pa punë, janë 10 vite në një presion të jashtëzakonshëm, përfshirë edhe foltoren, e cila nuk li lë gjë pa ju thënë. Dhe papritma shofin që disa deputet kësaj force politike bëjmë pelivandëqe për të qëndruar akoma rrogtar të kuvendit, sepse këta janë politikanë. Këta janë zgjedhur për efekt, le të themi, të listave, të famshme listave, janë aty për të marrë rrogën, po janë rrogtar, dhe mendojnë që jeta mund të shtyhet sidomos në këto pozicione duke bërë pelimalldhëqe të ndryshme. Deri dje i serviloseshin Lulbashës, ishte madje dy prej tyre janë sponsorizim direkt i Lulbashës, dhe kjo tregon edhe një herë mangësin e Lulbashës për të njohur njerëzit, dhe papritmas këta dalin dhe bëjnë makinacione, bëjnë flirte me Berishën në mënyrë që të kalojnë në krahun e Berishës dhe të marrin një garanci që aty do rizgjidhen prapë nën punës të kuvendit, sepse deputet këta nuk janë. Dhe kjo natyrisht që shkakton një lloj pezmi brenda radhëve të militantëve. Si do vej fati i Partisë Demokratike, unë jam i bindur që me këthimin e Bashës le të thot kush të doj, qëfar të doj, opinionet personale në Facebook janë opinione që s'mund t'i ndaloj njëri, por Basha ka një bërthame, i cili qofs, e kam thënë edhe një herë, për hatër të ndereve që ka bërë Basha, Basha ka qënë 10 vjetë në pushtet, qofs pra për hatër të ndereve që ka bërë Basha, për hatër të promovimeve që ka bërë Basha, ka një lloj trupe që e ndjek Bashën, po flasim në kupol. Pastaj është baza. Baza e ka betejën realisht me Sali Berishën. Shiko,
Demokratët janë shqiptarë, unë shqiptarët i mbaj për rasë inteligjente. Dhe janë rasë inteligjente sepse nuk mund të kishin rezistuar 2000 sa vjetë në një vënd që kanë kaluar me qindra pushtus. Dhe ditë them këtë që ajo bazë ka shumë të qartë që Mesali Berishën nuk vjen në pushtet. E ka shumë të qartë që Mesali Berishën do vi duke u tkurur formacioni i sot djathës, për të arritur në momentin që nuk do ketë më vota, do shkrihet, do atrofizohet si parti, do sklerotizohet. Dhe këta janë ata të cilët edhe janë ndeshur me përfaqësuesit e Berishës. Dhe janë këta njerëz, 61 kryetarë partisë, të cilët bënë edhe presionin më të madh që të dilej në zgjedhje. Pjesa e tabakut, e gazbardi, thanë jo, s'po dalim, se këshu do të turpërojmë Berishën, harruan që Berisha e ka ngërë me kohë turpin me bukë, do të turpërojmë Berishën, do të regojmë se si Berisha ja pra si more votat me gjithë se s'morën pjesën e, në fakt ta ja futun betës, sepse ata që s'morën vota ishte Partia Demokratike, e me gjithë ata edhe në këtë situatë, harritën të merë 100 dhe diçka vota. Pra janë aq vota sa që pavarësisht se thonë që shikoni se Berisha ka shumicën, unë nuk e di sa shumë ka Berisha shumicën, sepse bashkimi përfitore si koalicion, jo 500.000 të kryetarëve, ato i morën kryetarët, bashkimi përfitore, emri Berishës dhe i Metës ka marrë 250.000 vota, nga cilat 120.000 vota janë të Ilir Metës. Kështu që Berisha ka 120.000 vota. Dhe neve nuk e dim se sa vota qa shumica ka. Ja, pas ka një shumicë më shumë se sa 20.000 vota të shumë. Po nuk e dim ata demokratë që kanë ditur në shpi sa vota kanë, sa vota janë. Sëpse bëhet fjalë për 250.000. Dhe këta me siguri nuk janë të Berishës, për ndryshe do kishin ndarë në votime. Pra, duke ju rikthyer kësaj pjesës që këta thonë që ja e bëm me turp Berishën duke i lënë zonat e lira, në fakt ata bashkëpunuan me Berishën, ja lanë fushën e lirë, i lanë mundësinë që të thoshte që shiko, unë jam ende shumica në PD. Tashti kemi një rikthim të Bashës, të jemi të bindur që ata njerëz që kanë vepruar kundër deputetëve dhe kundërshtarë të Bashës nuk kanë nevojë të marrin urdhër nga Basha, por janë ndjekës të Bashës, janë votues të Bashës. Basha mirë keq ja ka dalë ta mbushë një herë pallatin e Kongresave, pra tregon që kanë ca ndjekës. Kështu që le të themi që në Partinë Demokratike tashmë nuk mund të flitet më për për një parti demokratike si që kemi njërë. Partia Demokratike ka vdekur. Ajo që kemi njërë, do kemi një parti demokratike, për kuptohet, për kjo që kanë siglën dhe vullën, e cila është Partia e Bashës. Berishës do t'i duhet pa tjetër të formoj një parti të re, nëse nuk harin të formoj parti në re, futja në sjedullën e Ilir Metës, ka për të quar gjithmonë më tepër në degradim, por kam një dyshim që as vetë Berisha nuk do që të mas forcat reale në tregun e politikës në votime, jo se Berisha i ka frikë për plasjet, por Berisha ka frikë moshën, sepse është një moshë që ka frikë se nuk do jetë në gjendje që të rikuperoj një disfat të mundshme. Sepse duhet japim Cezarit atë që është Cezarit. Kështu që ai që është në dilemë është Berisha. Fronti opozitar pa diskutim që është në një le themi një dekompozim masivër. As mund të flitet për një fitore kundra një superfuqie siç është Partia Socialiste e cila për vetë faktin e pushtetit, po pasaj edhe për traditë, për mënyrë organizimi e tjera tjera. Është shumë e vështirë që të rëzohet nga një opozite shpartaluar. Por ajo që dua të them në këtë koment është që sa më shpejt të jetë në gjendje, të riorganizohet opozita, aq më mirë do jetë për gjithë shqiptarët, përfshirë edhe socialistët. Jo për faktin që do jenë mirë se do dalin në opozita dhe do vi PD-ja në pushtet. Jo, çdo kush ka nevojë për një opozita, dhe vetë socialistët ka nevojë për opozit. Edhe vetë socialistët ka nevojë që Edi Rama ta ndjej presionin e opozitës. Unë si gjithmonë në mbyllje ju rikujtoj të bëjeni pjesë e kanalit tonë në YouTube Dritare TV dhe gjithashtu dhe i kanalit Rudina Gjunga dhe të lini komentin tuaj. Ju faleminderit që më ndoqët.